E nisem diskutimin këtu në Good Morning Albanians, në fakt është shumë shqetësue, sipas një studimi janë rreth mbi 1 miliard të rinë në gjithë botën, të cilët pritet që apo rrezikojnë të humbasin dëgjimin për shkak të volumit të lartë nga kufjet, nga muzika që dëgjojnë, nga videot, por dhe nga pjesëmarrja e tyre në ambiente të zhurmshme, qoftë pune, por qoftë nëpër koncerte apo vende argëtimi. Po tani kufjet i përdorin më së shumti. Janë madje edhe një aksesor që promovohet sa herë që do të marrësh një smartphone të ri. Absolutisht. Merr edhe kufjet e reja, po ndërkohë kur ngren atë volumin, kur arrit volumin, e kupton që mund ta kesh dëmtuar dëgjimin me kalimin e kohës. Edhe sipas studimit, thuaj se të gjithë e dëgjonin mbi normën. Pra, mbi normën, patjetër, patjetër. Përveç faktit që ka shumë nga ata të cilët janë të rrezikuar. Të lexoj edhe disa detaje të studimit përpara se të marr fjalën të ftuarve tan. Një ekip ndërkombëtar akademik e bëri vlerësimin pas rishikimit të më shumë se 30 studimeve që janë bërë për këtë ngjarje dhe në 20 vende të ndryshme, të cilat përfshin rreth 20.000 njerëz të moshës nga 12 deri në 34 vjeç, pra grup moshe e cila konsiderohet të rinj. Por për diskutuar më shumë se sa i përhapur është ky fenomen me vështirësitë të cilat ka dhe se si është situata në vendin tonë, të kemi të ftuari ta në studio, Klodiana Zaharia, mjekë ORL, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Gjithashtu kemi dhe Altedon, kolegun tonë, Altedo Myteveli. Myteveli, kryeredaktori i ekipit digital. Ekipi digital, këtu në Euronews, mirëmëngjesi Altedo. Duhet ishe në fakt sot për para kompjuterit edhe me kufje duke zbatuar të gjithë punën në vazhdim, po do kemi mundësin që të bisedojmë. Doktor Isha, është shqetësuese si vlerë apo është një numër që ju e prisnit në epokën e sotme? Është shqetësuese, në fakt unë ne ndeshemi nga që jemi të mjek të kësaj fushë, kemi alertin, jemi pak më të interesuar për këto lloj studimesh, edhe her pas herë publikojnë dhe shikojmë që është një trend rënja e dëgjimit në moshat e reja. Dhe që nga frekuentimi ambienteve, nightclubeve, ambienteve me zhurmë, për të rinë që punojnë noisy background, që do ta përkthej, se është termin anglisht, në ambientin e punës me zhurmë, por edhe për të rinë që përdorin kufjet, që shumë herë edhe prindrit ankohen, i zë gjumi me kufje dhe me muzikë të lartë, flejnë gjithë natën me kufje në vesh. Sa që është ulur mosha tek të rinë dhe cilët kanë probleme? Po, në fakt, adoleshentët, të themi, adoleshentët, gjimnazistët edhe studentët janë më fansa, më qeflin dhe përdoruesit e kufjeve. Kur thoni ka rënë mosha, që ta kuptojmë pak në të prekshme, në çfarë aspekti, në sa është mosha që ka rënë? Ku keni vënë re ju shqetësimin? Më thoni për shkak një rast që e keni patur kohë të fundit. Po, mund të kenë qenë edhe 13-14 vjeçar që nuk pranojnë, janë rebel, është një moshë që fillimi i adoleshencës. Nuk dëgjojnë mirë? Jo, nuk dëgjojnë këshillat e mjekut ose të prindërve që nuk duhet përdorur, sepse tani të jemi pak fair në këtë, të drejtë në këtë. Nuk është se duhen përdorur fare, se sigurisht që prodhohen dhe ai është një mjet që ne na duhet, do ta përdorim. Ka shumë rëndësi për të rënë dëgjimi, intensiteti, forca, pra zëri sa i lart mbahet, por dhe koha e ekspozimit. Nëse një person i përdor kufjet me karar, të themi me kohë, me pak kohë, me volumin jo shumë të lartë, pra për punë kështu, sigurisht që dëmi në vesh do jetë gradual edhe jo domethënës. Por në personat që ekspozojnë veshin të themi mbi 2 orë, pra ekspozimi ndaj zhurmës së lartë është mbi 2 orë në ditë dhe zhurma është e lartë, kemi ndëmtime të moshën 13 vjeç. Ne do t'ju vim për veshin e majt, që kemi kufje, se kur bëhen ndonjë bashkëbisedime, 2 orë një çereke kemi çdo ditë kufje në vesh. Po ta flasin gjithmonë, nuk kemi shumë gjithë, nuk kemi gjithmonë shumë. Dhe nuk besoj që është shumë i lartë volumi, domethënë ka rëndësi dhe intensiteti, themi forca e tingullit që vjen. Sa decibel duhet? Mbi 40, mbi 40 që të... Altedo e ka mjet puna. Ja, trauma akustike. Gjatë gjithë kohës është në përdorim të kufjeve. Sa vite ke, Altedo, që të duhet që të qëndrosh para kompjuterit për shumë të punosh, të digjosh që farë... Në fakt, unë kam rreth 10 vite. 10 vite? Po. Që punoj me kufje, dhe më thënë edhe për shkak të punën si video editor, dhe... Le të themi, e kam fjalën e volumit, volumin e mban të mban të këshillave për gjigje. Por se nuk kemi sjell këtu për bër. Domethënë volumi sipas studimeve të kryera duhet të ishte deri në minus 90 decibel. Dhe minus 90? Është plus, keni lapsus. Qartë. Po ne kemi
mjekëtore L në të gjithë botën ka mandatore për shumë për gazetarët, për personat që punojnë, i përdorin e kanë mjet pune, për personat që punojnë në call center, për postet e vendet e punës si juve, për gjithë punëtorët e fasonerive, pra kush punon në ambient pune, e ka mandatore njërë në vit, kontrol, konsult e mjeku i veshit, mjeku RL në këtë rast, dhe matja dëgjimit njërë në vit, ju e keni matur në njërë dëgjimin? Në këto 10 vjet? E kam matur njërë. E keni matur. Vizit në pak. Për shumë, keni pas të abim shumë për njërë tesë. Pse e ke bërë vizitën? Ka qenë për shkak të profesionit, apo thjesht shqetësim në atë kohë? Jo, thjesht kisha një shqetësim, se pasi, do më thënë, kur kaloj një kohë të gjatë me kufje, më do të që mund të kisha gumëzhima në vesh, ose zhurma të ndryshme. Zhurma, mbasi mbaron punën, për shumë të gjithë individet që janë të ekspozuar ndaj zhurmave, që një rast është kufjet, jo, jo, në moshtë të re, jo. Jo, po se shumë, në persona që kanë tension, po jo, kampanela e parë që një mjek e kupton që ky vesh po vuan, është zhurma ose ushtima që lem mbas punës, sidomos në orët e qetësisë që shkojmë në dhomën e gjumit dhe bëhemi gati për të fletur, këto individë dëgjojnë një sh ose pi, ose janë veshë që bëjnë këtë zhurmë. Dhe çfarë ndodhi më pas Altelo? Në fakt duhet të theksoj edhe fakti se kufjet duhet gjithmonë që ti sterilizojmë, domethënë, përpara se ti ndajmë edhe me të tjerët. Në qëse e kështë nga infekcione. Në momentin që dëgjoje zhurma, sigurisht pas orarit punës për shkak të mbajtjes, kohë të gjatë të kufjeve, shkove të mjeku? Po, shkove të mjeku për një vizit, edhe thjesht më ka dhe një spray, do më thënë. Por bëtë testin e dëgjimit, më shumë ajo që ka rëndësi për personat që punojnë, që ekspozojnë nda zhurmave, që nga kufjet janë një mjeti kryesor, po mund të edhe një DJ që punon në një ambient me zhurmë, pra të gjithë profesionistët që punojnë në noisy background, në ambientet të zhurshme me kufje apo në ambient të lirë, duhet të bëjnë të audiometrin ose testin e dëgjimin. Dhe kishit të rënd dëgjimin? Kjo është pyetja. Unë si mjeke, nuk kishte rënd dëgjimin. A mund të ndodhë që edhe mund mos kuptohet për shembull? Kjo jo mund, por asnjëherë s'kuptohet, sepse sidomos mentalitetin shqiptar, thonë që mua nuk më dhem gjë pse do drejtohem te mjeku. Se ne e kemi me gjithë mua bashkë, se thonë shqiptar jam që kur na dhem një gjë që bën mu, kur që është e dukshme, ne i drejtohemi mjekut. Dhe këtë ka të keqë përdorimi kufjeve, në një adoleshent, në një person të ri, individ të ri nuk ka asnjë lloj shqetësimi. Ai vazhdon jetën normalisht, i përdor, dëgjon muzikë, vrapon me këngën që preferon, muzikën që preferon, bën vrap, bën palesë, bën ato shëtitjet e veta dhe mbaron rutinën, nuk ndjen asnjë gjë. Feedbacku dhe ajo dëmtimi është gradualisht përdit nga pak dhe ajo fillon mbas 5, 6, 10 vjetësh. Doktoresha, problemet me dëgjimin. Po një person i cili si në rastin e Altitos e ka punë dhe tetor një farë mënyrë duhet të qëndrojë me kufje. Çfarë rekomandoni? Çfarë duhet bëjnë këta persona? Se ka të pashmangshme. Mos nuk moftoni më këtu ju mua. Këto persona po në qoftë në audiogram, domethënë testin që bën doktori, kur është e mundur, ndrohet pozicioni punës. Pra, gjithmonë bëhet me rotacion. Ai personi që ekspozohet ndaj zhurmës, rri 10 vjet, pasaj merr një postim të më të mirë, promovohet. Në një pozicion fillon një mirë, rri dhe një mirë. Pra, do të thotë se mund ta çojmë drejtor se gjë di. Ka një zgjidhje shumë të mirë. Altedo. Po është një zgjidhje praktike që na them pacientëve mund të mbajë njërin vesh. Po, ndjet ndër. Njërin vesh e mban të zënë me kufje tjetrin, pastaj vendos kufjen te njëri. Do ta justifikoj tani Altedo. Kjo e çlodh njërin vesh dhe punon me njërin, që është pak e lodhshme ajo, më ndërisht, por veshit çlodhet shumë. Altedo, e ke menduar ndonjëherë pra gjithë secili bën atë rezume në punës së tij dhe thot plus dhe minus këto pika kur vjen puna tek rendimenti. Po në lidhje me pjesën e dëgjimit, e ke menduar ndonjëherë, e kisha analizuar ndonjëherë? Jo, nuk është se kisha analizuar ndonjëherë, po pas. Pra është një detaj i aneksuar, vjen vetëm me kalimin e kohës që vonë. Se ke parë apo? Se kam parë shqetësues, do të them. Ndoshta edhe nga volumi që ti sheh apo i dëgjon videot, pra i dëgjon videot? Po ndoshta, po është edhe kjo pjesa që ndonjëherë ne përdorim edhe kufje me Bluetooth, edhe mund, do më thënë, nuk është se e kemi shumë të mësoshme që të dëgjojmë diçka.
Sepse në qofë se... A, pra ti thuaj që edhe intensiteti është me i ullur. E ban, po. Po, ajo është zjedhje mënqur, gjithmonë përpiqëm mos ta godasësh me zhurmë veshin, ta ruajmë. Në fakt edhe pajisje doktoresha, pra edhe kufjet kanë një nivel dhe në më pas në rrasë ti do të ngresh mbi atë të thot që në rrasë ti e ngrejnë mbi këtë nivel volumin, mund të shkaktoj dëmë. Edhe pajisje në fakt e tregojnë mbi 50% apo 60% se zgabohem e volumit plot, ta japim të shenjë. Nuk e di të gënjej, po e di që është, por realisht do më thë në studimet në mjekët, referojnë që mbi 20 decibel, fillon trauma akustike. Po si mund të amasim? Si mund të adim nëse sa është deri në 20 decibel? Në mënyrë praktike, e folur ajo në këtu është 20 decibel. Në rrasë e bërtasim, në kërë jemi të mërzitur, ajo është 20 decibel. Ajo është 20? Ajo është 20. Në pasaj në rrasë e ullërasim, ajo është 80. Ajo është 20. Pra në përdiqëmëri janë këto... Një praktikë, sepse aparatet jam aparatet profesionin që është... Të cila pun, ndjeni ju mësë shumë të pacient që kam probleme. Ne, unë për shumë të bëjë njërë në vit një screening të disa punëtorve në një ndërmarje që ka shumë zhurma, që duhet tjetë mandatore, pra regulore punës si punëtorë duhet të mbajnë kufje, ca e në ca fabrika nuk janë të dhëna nga administratorët, në ca fabrika janë të dhëna dhe punëtorët e anashkalojnë, nuk përdorin asë syzet, asë kufjet, dhe kam parë shumë populat, djemë të rinjë, vajzat të reja me rënje të theksuara mbi 50% dëmtim të nivellit të dëgjimit. A regulohet një gjë e tillë? Do të doja të thoja po, po jo. Në rrasë se dëmtohet nervi dëgjimit, se të themi që zhurma shkon traumën e bën direkt e nervi të dëgjimit, riparim është i pari këthyshëm. Pra nuk ka medikamente, po ne kemi sigurisht qasjet të tjera. Po që të marrë është një recetë, të pishë ilaçe dhe veshin të kthesh atë që ke humbur në atë që ke pasur më përpara, për fat të keq. Po ne duhet ta themi pak se dakord që kjo është shqetësuese, po si ndikon në jetën e përditshme? Njëri që, për shembull, një pacient që e ke patur. Është në opinionin tim, po unë është gjëja që bëj përditë dhe dua, vërtet e dua, por mua është invalidizues, më shumë veshi se sa syri. Madje, për mua në qëse një njëri humbet avash shikimin, humbet më shumë fokusin dhe shkëputet nga sendet, por në rrasë të humbim të dëgjuarin, humbim kontaktin me njerëzit, me të dashurit tanë. Dhe është nuk arim të dëgjojmë komunikimin, dashurin, simpatin, urejtjen, qëto i gjë që duham të komunikojmë, humbasim komunikimin me njerëzit. Të kështë të largëm ata njerëzit që ullë rrasin, sa ta i kështë 80 decibel, da jetë ajo në këtë rrasin. Ose sa më pak, të në rrasin sa më pak njerëzit tjetërit. Të në bëdhe krasin. Doktoresha, po thonin që simptoma, le temi ajo efekti parë që më shketë një nga shenjët e parë është zhurma. Tjetër, qëfar duhet kemi parasysh? Për të kuptuar nëse na funksionon dëgjimi apo jo? Jam persona që në qëse nuk të lexojmë buzët, sepse që ndodhë, gradualisht në të gjithë individet që fillojnë të humbjen e dëgjimit, të themi të marim këtë ras përshkak se një nga humbjet e dëgjimit është përshkak të volumit të lartë dhe ekspozimin ndaj zhurmave, në rast se këto pacientë, këto persona nuk kanë zhurmë, mund të ketë këto që në rast se nuk të ka përballë dhe nuk të lexon buzët, nuk kupton. Kur ti aty personi flet të themi nga mbrapa ose nga njëri vesh, ai të kthehet do të të shikojë përballë, ndodh gjithmonë me pacientën e mi, si më the doktoresha, dhe krijon një aftësi, avash të jashtëzakonshme të leximit të mimikës. Në rrasje të vodorën kështu për para, zë gojën, nuk shprejshas me mimikë, me i thua, më përsërit fjalet, ato e kanë të vështirë. Pra thjesht nuk të gjojnë, filon bie dëgjimi. Kur thua moshat e reja, po... Dhe shpesh duhet bëjmë po vizita, gjithashtu dhe doja të tja. Sa shpesh ta duhet t'jenë vizita të mjeko? Të pak të njerë në vit. Për personë. Për këdo është relative, se në qëse një njëri punon në qetësi, nuk është ekspozuar me që kemi këtë temën, pra që studimi që është bërë që të rindë, po umbin dëgjimin, përshka këtë përdorimi të kufjeve. Ato njëre ka në dorë, s'kam se parqitin të doktori, po ta ekspozojnë sa është me dëshirë, pra ato duan, pa e bëjnë, nuk është se kanë vënd pune, të themi. Të rindë e sotëm, i përdorin ato kufjet, shkojnë në kinema, në disco, në night club, pra e kanë me dëshirë ekspozimin. Kurse për personat që e kanë vënd pune, janë të detyruar të paraqiten ato vënd pune, sepse kanë në fund të ditës bukën e përditshme, njerë në vit kanë të detyruar
matjen e dëgjimit, testimin, screening, për të gjithë këta punonjës. Doktorisha, të pyetëm pak më për në fillim, cila është mosha dhe the, janë mosha dhe më të reja të cilët kanë ardhe dhe kanë shqetësime. Ke patur për shumë ndë një rast interesant, specifik, që edhe jep një loj mesajë? Kemi shumë raste kështu interesante specifike që i sjell mamaja, babai për dorë që thonë doktoresha foli pak se ky fli me kufjen vesh. I vjen unë i thras, i thot ndërkohë që mamaja duan të komunikojnë, ky është një individ i shkëputur me familjen, se ka kufje dhe shikon vetëm çka interes, kufjet me laptopin, kufjet me iPhone-in, me të gjitha pajisjet smart dhe është i shkëputur. Edhe në atë rast, nga mjek e orë lë, duhet të bëjmë mama unë dhe psikologe. Edhe psikologe. Nëse si që të ndërrytë, ai fëmija që të shkëputet. Nëse në këtë mosh fillon, pra, në moshën, marë rasin 13 vjeçarë, në po thë. Nëse një 13 vjeçarë i përdorë kufjet kaq intensivisht, për sa ko mund të ketë efektin? Mjaftojnë 3-4 vjetë. Për 3-4 vjetë dhe mund filloj që të dëmtohet nervi i dëgjimit. Është bërë dëmi, dëmi fillon gradualisht që të them në fillim. Pra kur ai dëmi është 10%, 20%, vetëm aparatura e matë, ndërkohë që nuk ka një domethënie në jetën sociale, nuk kuptohet. Fatkesia është që është se ajo mola që hanë avash-avash atë trikon, në fillim nuk kuptohet dhe kur dëmi është të thash që kuptohet është mbi 30%, 40% rënja e dëgjimit, që pastaj aty i dëmton jetën sociale, komunikimin. Altedo ka zërin shumë të ulët, e dëgjohet? Shumë. Nuk është se flet me zë shumë të lartë. Do me thënë që nuk do ketë dëmtim. A, nuk do ketë dëmtim. Se dëgjojnë veten, dëgjojnë. Po zakonisht personat që nuk dëgjojnë, bërtasin. Edhe është një tjetër simptom. Altedo, që ke bërë gjatë këtyre 10 viteve që ke ditur ta menaxhosh, po themi, situatën? Ndo është ta disa nga teknika që përmendet dhe doktoresha, njëra kufje, po, tjetra jo ndoshta pauzat? Po, në fakt, këtë kam aplikuar dhe unë. Një kufje, do më thënë, e kam... Njërin veshën banë të zën, tjetër në të shlop. Po, të zën, përse tjetërin mundojmë që ta të shlop. Një, alternativë kja. Sa shpesh banë pauzat? Pauza bëj rreth 2 herë, 3 herë, gjatë punës, do më thënë. Shkëllqyshë. Mos të e se e këtu duke folur me në intervjist. Se mbanë kufje një herë, po një herë, jo këta kam vënë rejtë. Oke. Shkëllqyshë për fjem dëshmitare unë. Se nuk i mbanë të dyja, se sa herë mund t'i flasë, Altedo dëgjon, pra nuk është totalisht i përqendruar nga... Tjetër, e kisha kuptuar që është kaq shqetësuese, Altedo? Jo, nuk e kisha kuptuar. Edhe këtu s'ka shumë të dhëna, do më thënë. Në Shqipëri, të pjesë, po në Shqipëri. Po nga simptoma e dytë, jo, nga simptoma e dytë, për shumë, ke vënë rej që do t'ja lezosh tjetërit mimikat? Kur të flasin nga mbrapa dhe nuk e dëgjon, kjo është idea, një dikush të flet nga mbrapa, ti e kupton 2-3 fjalë të fjalis, për nuk e merë do të gjithë fjalin, si të mos fjalet që kanë shumë bashkë tingëllore. Ato janë fjalë të vështira. Jo shumë shpesh, do më thënë, rallë më kanë të dhe. Po, është i ri, sa vjetë që e njove? 26. është i ri? është i ri? Po pse 10 vjet pune ke në këtë pozicion? Në këtë sektor. Në këtë sektor. Që 16 vjet. Ku ka partnerë gruesor? Bravo. Bravo. Altedo, po pas punës e mirë në punë që qëndron rreth 7-8 orë. Po jashtë punës i përdor kufjet për të komunikuar apo për të dëgjuar një video, muzikë? Video dhe muzikë nuk para dëgjoj, domethënë, po thjesht vetëm për të komunikuar ndonjëherë. Po përdor kufje me Bluetooth. Ato me Bluetooth, pa Bluetooth, nuk ka rëndësi, rëndësi ka që ti dëgjon me kufje, niveli. Vetëm kërë është në makinë. Kërë jam në makinë, përdor këto. Po, zakonisht, personat që punojnë me kufje janë shumë të bajatosur nga, nuk e duhet më. Nuk e do kufje, jashtë punë, të vjenë në majtë hundës një moment? Po, në për koncerte, në për klabe natës, kur se tha doktoresha, ke dëshirë të shkosh, apo është ajo zhurma muzika gjatë? Jo, se kam problem, mund të shkoj do. Mund të shkoj, po i frekuen do në shpesh është. Po nuk po del koha që të shkoj. Doktoresha, po ju si a bëni nëse shkoni në një klab? Po doktoresha ka shumë kohë që të shkoni në një klab. Pa mirë, e kam fjallën edhe, nuk po them vetëm klab, po flasë edhe në një vëndës, edhe ju dini me... Edhe kam tolerancë të ullët ndaj zhurmës, preferoj kafet e qeta në fakt, duke qënë dhe profesioniste e kësaj... Pune më është bërë vesë në base që preferoj vëndet të qeta ku shioj bashkëbisedën me këdo që mund të jem ullur në kafe, në restorant, edhe rallë mund të shkoj në vëndet që ka vërtet muzike dhe që shkojët base vetëm për të kërcyër dhe jo për të komunikuar. Në gjithë këto vite që punoni në këtë fush,
Cila është fjala që nuk doni ta dëgjoni shpesh? Po nuk e kuptova ndjes pyetjen. Fjala në diagnoza, në sensin çfarë diagnoze zua jo, të has? Ju jeni gjithë gjithë kohës të lidhur pikërisht me këtë, probleme me dëgjimin, njerëz të cilët e kuptova. Kam është një lloj kuptova të gjitha patologjitë që ne kemi sfidë, edhe kemi për t'i thënë pacientit që nuk do bësh më mirë. Ajo është fjala që zduam të dëgjojmë. Ta zem se vjen një person që ka humbur dëgjimin për shumë shkaqe, se një nga shkaqet të zhurma, po ka shumë patologji në orë lë, edhe ty të duhet të thuash që ai thotë do të rresha do pilat, do më vinë veshët, do shkojnë ku kam qenë, dhe ty të duhet të thuash që është sfidë, është vërtet do ta provojmë. Po ndërkohë unë e di që me gjasat më të mëdhaja, këti pacienti nuk do të rikthehet dëgjimi. Sa, ka shante që mund të rikthehet dëgjimi, apo ti përmirësoj sa do pak? Po, si sigurisht, kemi shumë lloj produkte që përdorim për të rikuperuar nervin e dëgjimit, dhe sa do pak rikuperon, por në rastet që kapen në kohë, ne ja shpjegojmë gjithmonë që do përdorim terapin që mos agravojmë më tutje, të pak të ndërim këtu dhe të bëhemi sa do pak më mirë. Ne për shkak që jemi në transmetim dhe kemi profesion të përditshëm, fjala që nuk duam të dëgjojmë është mbaroj koha. Është kaq e shpesht sepse ndonjëherë asnjëri s'do atë fjalë ta dëgjoj që koha i ka mbaruar. Koha i ka mbaruar. Asnjëri, gjëja më e shtrejtë është koha. Desa ju ku ndoshta vjen dhe ju thon, doktoresha kam probleme me veshin, ti s'do ta dëgjosh besoj këtë. Jo të gjitha, ka shumë patologji falënderuese që ne i mjekojmë dhe duket si magji që në zyrë pacientit i rikthehet dëgjimi, në rastet që mund të ketë një tap dylli, një trup të huaj ose një inflamacion. Dhe në ato raste ne bëjmë magji në zyrë. Absolutisht. Kurse Altetos besoj se do më video. Zbardhë këtë video. Ne do takohemi bashkë sepse jemi në redaksi. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit. Kënaqësi. Besoj do ta keni ditën e mbarë, doktoresha. Mbaroj kohën edhe për këtë pjesë, kështu që do shkëputemi, pas pak do ndalemi tek një tjetër temë radhës. Do të jetë protesta, kështu që takohemi pas pak.